Dhe ne do ndalemi më gjërësisht tek vizita e kryeministrit Rama, tek turi me diasporën që nis nga kjo e diel, pikërisht me kryeqytetin grek Athinën. Pas shumë diskutimesh, prej 5 ditësh kryer fjalë edhe e mediave greke, më në fund ka edhe një vend ku ky takim do të mbahet, megjithatë mundohemi të mësojmë më shumë detaje, edhe se si e ka pritur ana tjetër. Opozita me Indrit Hoxhën, sekretar për diasporën Partinë Demokratike, njëkohësisht antar i kryesisë Partisë Demokratike. Mirë se vjen. Faleminderit për ftesën. Si e shek këtë tur që Rama nis këtë të diel nga Athina? E ka quajtur rienergjizimi diasporës. Ti ke të shpeshta udhëtimet edhe takimet me diasporën në Greqi, në Itali apo edhe përtej. Tani, lajmi mirë është që kontaktet mbahen, qoftë nga ju, qoftë nga qeveria. Rama është mjeshtër i PR-it dhe propagandës. Çfarë bëri Rama? Në 2013-ën kur erdhi kryeministri i vendit, krijoi një ministri, Ministria e Diasporës. Zoti Majko, mos gabohem. Po, Zoti Majko u bë ministër për diasporën, e cila gradualisht dhe me shpopullimin e vendit ton, nga ministri kaloi në një agjenci për diasporën. Dhe sot që ne bisedojmë, nuk ekziston më as agjencia e diasporës. Ndërkohë çka ka ndodhur? Në 6 vjet, sipas dënave të Eurostatit, janë larguar nga vendi jon 964.000 qytetar. E dini se janë 964.000 qytetar? Është një lloj si i gjithë qytetit Tiranës të ishte i zbrazur dhe mos kishte asnjë individ që të jetonte në këtë qytet. Ky është popullimi që po i ndodh vendit tonë. Çfarë bën Rama? Në moment që opozita fillon programin e saj dhe alternativën qeverisëse, ku ne do të lehtësojmë gjithçka që bashkëdhetarët tanë të kthehen në vendin tonë, që si përmarsit tanë në diasporë të quhen investitor strategjik në vendin e tyre, kapitalet që ata kanë krijuar jashtë kufive të Shqipërisë, të sjellin në vendin tonë dhe ta zhvillojmë këtë vend dhe më shumë. Në nisjen e këtij programi Rama papritur si një rufe në qiell të hapur del dhe do të bëjë një takim në Athinë. Po për çfarë do t'i takojë bashkëdhetarët Rama? Ti thotë si e shkruan ministrinë diasporës, ti thot si i largoj 1 milion shqiptar në 6 vitet e fundit, ti thot se si i ka rritur taksat këti vëndi dhe është dhe rrogat janë tulta dhe kjo është një ndër arsyet kryesore që këta njërez ikin për një jetë më të mirë jashtë kufive të Shqipëris, apo do thjesht si që bëna i gjithmon për të shqitur si një fasad të bukur që të mbledhi disa bashkat detare ta në mira. Tani këtë do të shikojmë, se sa mira do t'jenë. Por, unë di të them një gjë, që ambasadat dhe konsulatat tona po kthehen në seksionet të Partisë Socialiste, duke i detyruar shqiptarët, ata që aplikojnë sidomos në Greqi për punën e dokumentave, për këtë duke i detyruar që të shkojnë në takim të Edi Ramës, duke i bërë presione nga më të ndryshme bashkëdhetarëve tanë atje që kanë ikur për një jetë më të mirë nga kjo qeveri, që është sot, sepse çdo e dhënë tjetër gjatë qeverisjes Partisë Demokratike, ne patëm një kthim sipas statistikave të emigrantëve tan në vendin ton, pa diskutim që emigracioni ka qenë, është dhe do të jetë për Shqipërinë, por ne nuk kemi parë kur një shpopullim që i është bërë Shqipërisë në këto 6 vite. Unë jo më kote përmënda. Dhe po qikoni fuqin punëtore që të gjitha kompanit që janë sot në Shqipëri, ka një mangësit fuqis punëtore jo për shkak të pagave. Sepse në sektorin privat janë rritur pagat, por është sektori shtetror ai që nuk e suporton sektorin privat për të rritur dhe më shumë pagat, por nga mungesa e punëtorve dhe profesionistëve për këtë vend, sepse çdo i ri sot synon që të marrë pasaportën dhe të ikë një orë më parë nga ky vend i cili në perceptimin e masës së rinisë është bërë i pajetueshëm dhe nuk jep kushtet minimale për të ndërtuar jetën tonë. Dhe pikërisht tashmë që ne shpalosëm dhe nisëm programin qeverisës, Rama shkon dhe bën një tur në diaspor. Domethënë po ju ndjek, po ju kopjon. Duke vendosur të gjithë administratën shtetërore, duke i bërë presione nga më të ndryshme bashkëdhetarëve tanë, që do t'ju pengojnë për dokumentat, nuk do t'ja u marrim me protokoll dokumentat, nuk do bëjmë këtë, nuk do bëni atë, që t'i detyrojnë të shkojnë në takimin e Edi Ramës. Pra, të njëjtën gjë që bën. Por jo se i nevojitan për zgjedhje.
të njëjtën gjë, po në qofse do t'i nevojiteshin për zgjedhje, aty e ka t'i api votat për ndryshimin e kodit zgjedhor në bazë të drejtës kushtetuese që kanë shqiptarët e diasporës, sepse ka një vendim të gjykatës kushtetuese që bashkëdetarët tanë duhet të votojnë në zgjedhjet e 2025-s dhe është kjo majorancë që po e pengon, sepse kjo majorancë kërkon ndarjen territoriale që të ketë një numër të kufizuar deputetësh nga diaspora. Jo, çdo njeri ku e ka gjendjen civile në cilin do qark në Shqipëri, atje duhet i llogaritet dhe vota e vet për subjektin politik që ai do votoj, nga atje ku jeton dhe është rezident sot. Dhe jemi e vetmja diaspor në Europë, për mos të thënë në botë, që nuk kemi të drejtën e votës si diaspor. Dhe sot kemi një shkelje të kushtetutës për këtë gjë, Partia Demokratike e ka ngritur zërin fort për këtë gjë, por Rama e di që po të lejoj votën e diasporës, ai ato vota as nuk mund t'i blej dot, as nuk mund t'i intimidoj dot, as nuk mund t'i bëj presion për vendet e punës për ato vota, sepse ato janë vota të pa lëkundshme në bindjet e tyre që kanë për të votuar njërin apo tjetrin subjekt politik. Zoti Hoxha, pse Rama zgjedh tani pikërisht tani këtë tur, pra bëhet në kuadër të zgjedhjeve të 2025-s dhe pse e nis me Athinën? Rama e nis me Athinën për të treguar një lloj si Ballkani i hapur, që të na dali një patriot në perceptimin dhe propagandën e tij publike, që gjuaja Rama është patrioti më i madh që ka patur Shqipëria, por në gjykimin tim Rama është njeriu më antishqiptar, sepse takoheshe me vllain e tij siç e ka cilësuar ai Vučić, mëngjes drek dhe dark, ndërkohë që hidhte në gjyqish kryeministrin e Kosovës zotin Ramush Haradinaj. Takoheshe me Vučin sërish dhe nuk pranonte kryeministrin e Kosovës zotin Albin Kurti për të negociuar që Shqipëria duhet jetë suporti më i madh i Republikës së Kosovës. Ndërkohë, kjo bëhet thjesht në kuadër të kandidatit për kryetar bashkie, zotit Beleri, i cili është i arrestuar dhe po gjykohet për një vepër penale që pretendon prokuroria e posaçme, dhe e gjithë kjo luftë ndërkombëtare, le të themi, me Greqinë që po bëhet, Rama thjesht do të shkojë atje të mbajë një nga ato fjalimet e tij që ai i qanë si një patriot i madh në zemër të Athinës, dhe ti hedhi hi syve të shqiptarëve për t'i treguar që Shqipëria e rilindur është një baçë me lule që të kthehen. Ndërkohë, gjatë qeverisës së tij kanë ikur 1 milion shqiptar dhe është turp i madh për vendin tonë dhe nuk duhet jemi krenar që sot në kufirin midis Francës dhe Anglisë janë rikthyer gomonet sepse ikin shqiptarët në Britani. Pra na ka kthyer 25 vjet më përpara, kur po gjatë kohës qeverisës së Partisë Socialiste niseshin skafet nga Vlora, Fieri, Durrësi apo vende tjera që kishin det në Shqipëri. Do të rikthehemi përsëri me zotin Klosi pas pak. Zoti Hoxha, çfarë mësuat nga ajo se çfarë zoti Klosi zbuloi deri më tani? Vetëm u pyet për votën e diasporës, për takimet. Katër vende që zoti Rama do shkoj për t'i vizituar. Unë kam një ftesë publike për zotin Rama, që në cilësinë e sekretarit diasporës Partisë Demokratike dhe të Opozitës Shqiptare, taftoj që bashkarisht të shkojmë në kampin e refugjatëve shqiptarë në Francë, për të parë realitetin se ku jetojnë shqiptarët që janë larguar nga keqqeverisja e kryeministrit Rama. Nëse nuk e ka për propagandë dhe për PR-in e ti personal për të në nxjerrë në pa propagandën e patriotizmit të madh që sa heri ka punë të keq me drejtsinë, qeveria e ti ky nxjerr nga diçka për të hequr vëmendjen nga aferrat korruptive, atëherë hajde le të shkojmë në Francë, në kampin ku janë strehuar qytetarët shqiptar, kushtet që ata jetojnë, dhe arsyet pse kanë ikur nga ky vend, që të shkojmë t'i bindim për të rikthyer në këtë vend. Dakor. Stadiumi i Galacit, unë nuk e di, megjithatë bëhet fjalë për një teatër në cilin zakonisht sipas raportimeve mbledhen shumë vet, 5000, 6000 vet, kërkesa ndoshta mund të jetë edhe më e lartë. Ju e keni parë si një ftesë edhe për veten tuaj apo për shqiptarët që thotë demokratët që jetojnë në Athin për të marrë pjesë, apo fakti që unë bajt ka që hermetik edhe vëndit? Unë për pjesën e ftesës, apo ja bëra kryeministrit vëndit, që eftoj të shkojmë në kampin e azil kërkuesve në Francë. Dakort, kryeministri grek nuk e pretet Ramën,
sepse në ditën kur Rama do të shkojë në Athinë, ai do të udhëtojë me një agjent shumë të ngjeshur për në Ankaran zyrtare. Madje dy ditë më parë vizitën e Ramës atje e quajti edhe të panevojshme, ndoshta për hir të asaj që u cilësua edhe si frikë për ndikim të Ramës në votën për eurodeputet. Ka patur po ashtu lajme edhe se ka patur negociata të vazhdueshme dhe tentativa për ta shtyrë këtë vizitë Ramës, të paktën pas nën qershorit mes Athinës edhe Tiranës zyrtare. Çfarë mban peng këtë marrëdhënie në mendimin tuaj prej gati një viti tashmë në heshtje, se ne folëm pak më parë për Rama Kurtin, por edhe Rama Mitsotakis nuk kanë patur asnjë komunikim. Marrëdhënia midis Ramës dhe kryeministrit grek kanë qenë të tensionuara dhe të acaruara që në momentin e arrestimit të kandidatit për kryetar bashkie Timarës, Fredi Bileri. Maj 2023. Të gjitha provat flasin për një inskenim të një sektori të veçantë në SPAK që kontrollohet nga kryeministri, sepse edhe brenda asaj strukture ka njerëz me integritet shumë të lartë dhe profesionalizëm shumë të lartë, por ka edhe një segment që kontrollohet nga kryeministri i vendit. Pra këtu, ky është ai segmenti kur ne flasim për një drejtësi të kapur dhe një drejtësi me regji. Pse ndodhi kjo gjë? Kjo ndodhi e parë njëherë për shkak të interesave madhor të tokave në bregdetin e Shqipërisë, jugun e Shqipërisë, të cilat Rama ka shumë e shumë kohë që kërkon t'i kontrolloj, t'i japi si investime strategjike, të cilat ne i kemi parë me denoncimet e opozitës. Sot një bashorti i ish-ministres është në netim për një investim strategjik që ka marrë në jugun e Shqipërisë. Gjithashtu u ndi dhe 4-5 raste të tjera, të cilat janë kallëzuar në prokurorinë e posaçme për abuzime me pronat. Absolutisht që edhe nga ana greqisë nuk mundet dot ta helenizoj Himarën e Shqipërisë, sepse Himara është tokë e Republikës Shqipërisë dhe ata njerëz aty janë qytetarë të Republikës Shqipërisë. Minoritetet, jo vetëm ai grek, por çdo lloj minoriteti që është në Shqipëri ka të drejtat e tij të plota të respektuara në bazë të kushtetutës së vendit tonë dhe janë të pacënuara. Rama po shkon në Greqi për të influencuar sa do pak. Rama po shkon në Greqi dhe ne do ta ridiskutojmë mbasi të mbaroj takimi për të mbajtur një fjalim me teza patriotike për të treguar që unë vinë mes të Athinës dhe flas për patriotizmin e madh të Shqipërisë. Pra, do bëj atë çka ai ka 10 vjet që e bën, propagandën dhe PR-in e tij personal për ta shitur veten si një lider global, ballkanik, europian, nuk e di sepse një herë tentoi tynte edhe negociata midis Turqisë dhe Greqisë për t'i ulur palët me njëra tjetën. Këto janë taktikat e Ramës. Nuk është sfidë për Mitsotakis, për homologun e tij grek, sepse dhe mundua të shpjegojë që shkon aty vetëm për shqiptarët. Për çfarë ndodh kjo tërheqje vëmendje? Kjo ndodh vetëm për shkak të aferave që ka sot prokuroria e posaçme. Në Shqipëri ka patur korrupsion në të gjitha qeveritë, sepse nuk mund të jemi naivë dhe të themi që gjatë qeverisjes Partisë Demokratike korrupsioni ka qenë zero, por me të thënë të vërtetën dhe nga eksperienca e jetës të cilës me të dëgjuar e kemi dëgjuar që këtu ka patur 10%, 15%, 30% rishfet për tendera të ndryshëm. Vetëm në qeverisjen e Edi Ramës dhe Erjon Velis, ne kemi dëgjuar që këtu është 100% marja e rishfetit. Pra, krijohen kompani të cilat i tenderojnë drejtorët vetë, i marrin këto para publike vetë, i kryen punët me punonjësit e administratës dhe e kanë koston zero, dhe këtu kryetari i bashkisë dhe kryeministri nuk di asgjë se ku shkojnë 50, 60 apo 100 milionë euro. Zoti Hoxha, do t'i kushtoj, mendoni ju Shqipërisë, meqense ka qenë edhe thirrje por edhe shqetësim i Komisionit Evropian edhe për Athinën zyrtare, do t'i peshoj Shqipërisë, do t'i kushtoj Shqipërisë ky qëndrim, kjo marrëdhënie me Athinën zyrtare dhe në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian, se kjo ka qenë thirrja edhe e zonjës Pisonere në emër të Komisionit Evropian. Çdo ditë që Rama është në karrigen e kryeministrit, unë mendoj që i kushton Shqipërisë dhe vendit tonë. Sepse drama më e madhe dhe problemi më i madh kombëtar që ne kemi sot është popullimi i vendit. Pse nuk del censusi që u bën nga instati? Sepse ka dalë 1.400.000 banorë Shqipëria. Do presim qeshorin, thatë dje. Ne jemi zbrazur si vënd, po plagemi si vënd, dhe mund të mos egzistojmë si komp me këto ritme të emigracionit dhe shpopullimit që kemi. Dhe ne në duhet në mënyrën më urgjente një platformë dhe alternativë e qartë
për rikthimin e bashkëdhetarëve tan në vendin e tyre. Nëse një tur të tillë do ta kishte nisur Partia Demokratike, do ta nisi Partia Demokratike. Partia Demokratike ju, ka 2 vjet që është në tur në diaspor. Do të pengesa? Mendoni edhe qoftë edhe në gjetjen e një vendi ku do ta mbani këtë takim? Ne nuk kemi patur pengesa në asnjë vend përkundrazi dhe në Britani, dhe në Itali, dhe në Gjermani, dhe në Greqi, sallat që menaxhohen nga bashkitë apo komunat na janë vënë në dispozicion gratis për të mbledhur bashkëdhetarët tanë dhe për t'i takuar, për t'i dëgjuar, për t'i pyetur dhe për t'na pyetur. Pra synimi nuk do të ishte një agjenda për një takim edhe me zyrtarë të qeverisë Athinës, Londrës etj. Partia Demokratike ka një agjendë e cila takon zyrtarë të lartë kancelarive të ndryshme të Europës dhe të botës. Zyrtar të lartë Partisë Demokratike, zonja Vokshi para disa ditësh ka qenë në Bruksel dhe ka kryer disa takime shumë të rëndësishme, zoti Bylykbashi gjithashtu, zoti Boçi gjithashtu. Unë personalisht kam qenë para 3 javësh në parlamentin italian në takime që kemi patur dhe vazhdojmë të kemi takime, gjithashtu ne po përgatisim agendën tonë për turin e diasporës ku do shpalosim programin dhe alternativën tonë qeverisëse dhe pse bashkëdhetarët tanë duhet të votojnë Partinë Demokratike dhe duhet të rikthehen në vendin e tyre. Dakor, do të kemi mundësi të flasim, kemi një vit të gjatë përpara. Zoti Hoxha, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit dhe ju për ftesën. Ishte kënaqësi që ishit me ne.